Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavatı ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Rëfimet dhe ndodhit në jetën e njerëzimit janë të shumëta. Dhe një pjesë e madhe e tyre bartin mesazhe dhe porosi shumë të rëndësishme dhe shumë të qarta, që ne si besimtar kemi nevojë të ndalemi në to dhe t'i kuptojmë ato. Dhe pastaj të jetojmë jetën tonë ashtu si ne ka hije si besimtar. Sot dua t'ja rëfej para jush një rëfim të cilën e kam publikuar para shumë viteve dhe doja ta ripërtëri për brezat e ri. Mbreti dhe zdrukthtari. Po, një ndodhi që kishte ndodhur në një raport dhe një ndodhi mes mbretit edhe një zdrukthtarit. Mbreti që jetonte në atë kohë, një zdrukthtar prej zdrukthtarave që jetonte në mbretërinë e tij e kishte dënuar me vdekje. Dhe ku erdhë lajmë i këti zdrukthtarit, ai aqë shumë u shqetësua se që tërë natën nuk e zuri gjumi. Nuk mund t'i mbyllë të syrit nga shqetësimi, nga friga, nga lemeria. Normalisht, dënim me vdekje, kush mbreti? Gruaja vetë kur e pa se ky zdrukthtari është shqetësu tema ose nuk e zer gjumi i natës, është i shqetësum, nuk i mshelën syrit, dhe dhëtë i tha o burë. Ta s'ki nevoj mu mërzit atë shumë, asë më shqetsu, e kemi një zotë, a dyrët e zgjidhe dhe do janë të shumëta. Oj, grua, ta letë e kiti me folë, por se s'pom zë gjumi. Mirë po si të qoftë, kjo fjale e grua së vetë, disi e qetsoj zemrën e burit, zdrukthtarit, dhe e kishte kaplu gjumi. Kur në mëngjes, vjen ushtria të dera, i troket derës, opa. Kër të gjej zhurmën e tyre, u zverdhi tëri, elshuan këmët, u shgënjua edhe me këshilën dhe porosin e gruas vetë, u pendua shumë pëse i besoj, kishte ik digun, kishte largun, do shte dhe të shpëtante. U qu, shkoj edhe hapi derën, i dridhëshin duart, me nxese e mban të trupi në kam, do të binte nga friga, edhe si i pa ushtarë të që derën, u azjati durët, lidhin një pranga. Ushtarë të habitur me veprimin e këti zdruktarë, thanë, ka darë qaki. Tha, s'kemi arë për atë punë, ka vdekë mretin, a du një tabut. Oh. Ishte i shqetësum, ishte i mërzitun, ishte i friksuar, do të bafaqoj me vdekjen. E i vinë ushtarë, ka vdekë mretin, na du një tabut. Ju ndru qerja, ishë këqiu ftyra, e shikoj gruan për sri dhe tha, mire paske pas. Vjen ketë që u shqetsova dhe të thash që nuk duhet mi besë gruas ku trokiti dera. Ajo u bëshesh përsëri dhe tha, o zdrukthtar, o burje, flisi kur çdo natë tjetër, zoti është një, e dyërt janë të shumëta. Njëri unë ngarkohet me mendime, kurse Allahu është ai që cakton se çka ka mendoj. Po, sikur ky rasti të gjithëve në jetën tonë ka mundësi me ndodhë. Mu ballafaqu me situata shumë të rrezikshme, shumë të vështira, pa zgjidhje dhe rrugëdorë, dhe mendu se kjo është fundi jon. E vjen mu aty ku ti mendon se është fundi jot, është nisme jote, është fillimi i ri joti, është bereqeti dhe suksesi jot. Zrukthari nuk e zinte gjumin nga friga, e mbreti vdiqë mbrëmje, e kishte nevoj për tabut prej këti zdrukthari. Andaj, shtetja Allahut dhe esë për para, mësë shqetësa me vështicit që balafaqosh një, sepse im shtetëm në Allahun, Allahut tjep zgjidhet, si që thotë Allahun kanë, uëmë një të wakkel al Allahi, fa u hasbu, kush im shtetë Allahut, Allahu i mjaftën ati, dhe pas të thotë gjithashtu Allahu gjelal, uëmë një të wakkel Allahu, i rëzuku min hajthu la jehtesib, se kush i mbështet Allahut, Allahu e furnizon nga nuk e pret ai njeri. Do thot, e befason Allahu me vendimet dhe dhuratat e tij. Kështu që marrni këtë mend këtë rregim mes mbretit dhe zdruktarit dhe përmendeni në jetën tuaj dhe jetoni konform këtyre udhëzimeve, do të jesh i qetë i lumtur me lejen e Allahut xhelal, normalisht duke i zbatuar urdhat e Allahut dhe duke i mbështet madhnisë të tij subhanahu wa taala. Zotë shpëlift, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.